vazhdojmë t'ju t'jemi në shërbimin tuaj dhe nëse doni të dini si do të jetë moti në ditën e sotme përpara se dilin nga shtëpia tuaja. Ne kemi zgjidhjen perfekte. Është kolega Tanja Porja, e cila është domëngjes me ne disa herë në komunikime të vazhdueshme. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, një erë mjaft e bezdishme sot në mëngjes. Njërë ju lindore, lindore. E ftohtë sa herë që forcohet, megjithatë fatmirësisht pjesa më e madhe e Shqipërisë sot do të jetë pa reshje. Jugu është me vranësira të shpeshta dhe me prezencë të reshjeve. Dëbor në juglindje, ndërsa reshi shiu në jug perëndim dhe jug dhe në fakt është një pjesë e mire skajt jugor dhe juglindjes që do të ketë reshje me intensitet mjaft të konsiderueshëm. Në Tiranë duket sikur nuk ka reshje, por her pas here ka episode të shkurtra, domethënë. Po, momente shkurtra me reshje të papërfillshme do thosha në Tiranë, do thosha nga lumi i madh dhe poshtë drejt të jugut, ndërsa veri u thot mirësisht është pareshje. Hapim hartën tani. Të hapim hartën. Po nëse do të kemi të hapim hartën pasi shikuesit që na ndiqin janë mjaft të mirë në gjeografinë e Shqipërisë. Po, po. Kështu që të gjithë dhjetë kanë pasur tani, siguroj. Jo domosdoshmërisht duhet ta kesh të dhjetë, por besoj që aq është territori shqiptar mjaft i vogël dhe mjaft i dashur, por besoj që shqiptarët e kanë parasysh se ku është lumi i madh dhe ku është skaji i jugor i Shqipërisë. Megjithatë jugu, sikundër e tham, sot do të jetë me vranësira, me prezencë të reshjeve. Her pas here ka intensitet mesatar të reshjeve pikërisht në zonat kufitare jugore dhe juglindore me Greqinë. Është Greqia ajo që ka maksimumin e reshjeve gjatë ditës së sotme, reshje shiu dhe dëbore. Ndërsa në zonat qendrore do të kemi prezencë të herpasershme të momenteve të shkurtra me reshje të pakta shiu në zonat e ulëta dhe bregdet, ndërsa në zonat malore lindore do të kemi prezencë të reshjeve të pakta të dëborës. Për sa i përket vlerave termike, nuk ka ndryshuar asgjë në vlerat termike të mëngjesit të sotëm. -5 ruhet minimumi në rang territori. Kemi veriun dhe verilindjen, të cilat janë mjaft të ftohta në këtë mëngjes, edhe në ulëtësirën perëndimore dhe bregdet ka patur një rënje të lehtë të vlerave termike. Rreth 3 deri në 6 gradë janë temperaturat në ulëtësirën perëndimore, diku më freskë paraqitet në fakt sot në mëngjes veri perëndimi, ndryshe do të jetë në mesditën e sotme veri perëndimi, ndërsa në jug kemi temperatura relativisht të larta, kryesisht në vijën bregdetare ku termometri shënon rreth 8-9 gradë. Në orët e mesditës prezenca e herpasershme e vranësirave në territor do të bëjë që të kemi një maksimum disi më të ulët se sa një ditë më parë. 13-14 gradë Celsius pritet maksimumi në rang territori, është pikërisht në shtrirën bregdetare nga Durrësi deri në Shëngjin, aty pritet edhe maksimumi i ditës së sotme. Kemi një maksimum prej përgjithsisht 12 gradë Celsius në pjesë më të madhe të territorit shqiptar, kryesisht në zonat e ulëta dhe jo më shumë se 7 gradë maksimumi në juglindje të territorit, ku kemi edhe ndikimin e masave ajrore juglindore, ndryshe është veriu, diku tek 4-5 gradë Celsius pritet maksimumi në zonat malore verilindore, megjithëse nuk do të kemi reshje, do të kemi temperatura mjaft të ulëta, do të citoja Peshkopin, qarkun e Dibrës, ku minimumi është rreth -5 dhe maksimumi rreth 5 apo 6 gradë Celsius. Ky është informacioni i detajuar për ditën e sotme, do jemi sërish së bashku dhe dy herë të tjera për të dhënë detaje për rajonin, por edhe një parashikim më afatgjatë. E kemi thënë që javën e kaluar sapo kemi hyrë në dimër dhe në fakt këto temperatura të ulëta pritet të zjasin disa ditë. Me gjatë detajet në nuk e di nëse do të kesh mundësi mbas edhe për diçka që po qarkullon shumë në rrjetet sociale po edhe në mediat më të rëndësishme ndërkombëtare për dy fenomene, El Niño dhe La Niña, përkatësisht për të ftohtin dhe për të ngrohtin. Ne jemi në ndikimin e La Niñas në këtë moment që flasim. Po, po, ky është përgjithsisht hemisfera veriore patjetër. Ky në momentet që flasim është tema më e nxehtë e gjitha forumeve sepse dyshohet që i ftohti lidhet me një nga këto fenomene. Po me njërin prej tyre është La Niña, është temë nxehtë, ndërkohë që sjell më të ftohtë. Nuk i themi gjithë gjatë që dimë në mision. Mirë, atëre. Tanja, falenderoj që jemi më vonë më shumë. Mirë, Tanja, ne përshëndesim, ndërkohë tani.